Për deputetën e LSI-s, Klajda Gjosha, fakti që povonon dekretimi i Gent Cakajt si Ministër i Jashtëm nuk do të thotë se jemi përpara një përplasjeje institucionale mes Kryeministrisë dhe Presidencës. E ftuar në emisionin intervista e ditës ish Ministria e Integrimit, thekson se Presidenti Ilir Meta në mungesë të gjykatës kushtetuese është i vetmi gardian i kushtetutës. Gjosha thot se posti ministri të jashtëm veçanërisht në këtë periudhë për Shqipërinë është një rëndësie të veçantë dhe kërkon eksperiencën e duhur. Dhe si tillë, sipas saj, presidenti Meta po kërkon të bëhen verifikimet e duhura të figurës dhe integritetit të Cakajt. Presidenti është shprehur për këtë çështje dhe të thënë të vërtetën, unë nuk e shoh si përplasje mes presidentit dhe kryeministrit, ashtu siç që komentohet shpesh në media, unë e shoh si respekt dhe seriozitet që kreu i shtetit apo institucioni i presidentit të Republikës duhet ketë ndaj kushtetutës. Aq më tepër kur ai flet për rëndësinë që ka Ministria e Punëve të Jashtme, sidomos në këto momente kyçe në cilat ndodhet Shqipëria, nuk ka të bëjë me mbështetje ndaj një ministri apo mos mbështetje ndaj ministrit të ri që do të vi, ka të bëjë me një verifikim të figurës dhe për të mos lënë bosh një pozicion kyç. Sa i përket shkarkimit të Ditmir Bushatit, deputetja e LSI-s tha se ndryshimet në qeveri erdhën nga frika e kryeministrit Edi Rama përballë revoltës gjithnjë në rritje të qytetarëve. Pasur një bashkëpunim të mirë.